Po kërkon burrë në ekran, Antoneles i publikohen fotot me fustan nuserie. Edhe pse shihet si një program shumë i ndjekur fal asaj se çfarë ndodh brenda në studio, por edhe jashtë saj, përputhen ndodhet në qendër të kritikave të publikut, teksa shpesh në rrjetet e ndryshme sociale çarkullojnë foto ose video që nxjerrin në pa sekretet e konkurrentëve të programit. Skandali më i madh ishte lidhja fake e Andit dhe Teas, ku ndërko kjo e fundit po shijonte dashurinë me Beartin, dhe kjo u bë publike përmes disa momenteve ku shihej dyshja dhe puthjet mes tyre. Por si duket ky nuk është skandali vetëm, pasi një foto e Antonelës, e cila po qarkullon kudo, të vënë në pikë pyetje nëse Antonela ka qenë e martuar, apo është ende. Si që shikoni edhe në foto, ajo shihet e veshur me një fustan nuserie. Kujtojmë që kohët e fundit, Antoneles ju publikua një foto ku shihej me ish të dashurin e saj.